Presidenti i Republikës Ilir Meta ka komentuar nga Pogradeci teksa mori pjesë në festën e verës, propozimin e opozitës për vetingu në politik. A i ka thënë se vetingu është i domosdoshëm dhe duhet gjetur mënyra për realizimin e ti. Meta foli dhe për rëzimin e dekretit të ti, për ligjen e tatimit mbi të ardhurat, për të cilin tha me ironi se nuk beson se është votuar në ilegalitet në kuvend. Nuk e besoj të ketë ndodhur sepse ka rregulla mjaftë qarta se si funksionohet në kuvend në raste të tilla dhe përfaqësuesit e presidencës e cila ka kthyer të projekt ligj përmes dekretit ende nuk janë ftuar për të dhënë shpjegimet dhe argumentet e tyre. Mesazhi është që reforma ndërtimit duhet bërë seriozisht, kushtetutat duhet të respektuar seriozisht, edhe vetingu është i domosdoshëm dhe duhet gjetur mënyra për realizimin e tij në mënyrë që të kemi ndarë qartë politikës nga krimi dhe aktivitetet kriminale. Në lidhje me protestën e studentëve, presidenti Meta u shpreh se qëndrimin e tij e ka bërë të ditur për të gjithë dhe domosdoshmërisht kërkesat e tyre duhet të marrin zgjidhje, sepse konsiderohen legjitime dhe se ata duhet i rikthehen auditoreve me besim të plot. Besoj se ju dini qëndrimet e mia për këtë çështje dhe është domosdoshme që kërkesat e tyre të marrin zgjidhje, sepse të gjithë i vlerësojnë si të drejta dhe legjitime, në mënyrë që ata të rikthehen auditoreve të tyre më me besim edhe entuziazëm për cilësinë e arsimimit të tyre, por njëkohësisht edhe për të ardhmen e tyre në këtë vend. Presidenti Meta ka komentuar gjithashtu dhe largimin e ambasadorit iranian, si dhe mendimin e tij mbi reformën zgjedhore, pasi ai ka miratuar datën e zgjedhjeve vendore të vitit 2019. Për këtë çështje, jam tërsisht aprovues ndaj reagimit të Ministrisë së Punëve të Jashtme. Pa dyshim që jemi të vonuar dhe unë apeloj për të arritur sa më shpejt një marrëveshje cila rikthen besimin tek zgjedhjet e lira për gjithë qytetarët shqiptar. Ne inkurajojmë përgjegjshmëri maksimale sepse kjo bëhet për interesin e vendit dhe shpresojmë që interesat e politikës të mos sënojnë interesat e vendit, përkundrazi të përgjigjen atyre me përgjegjshmëri plotë.